Serie A ka sjellë spektakël në javën e radhës të kampionatit italian të futbollit. Një super gol I Ricardo Kaká nuk I ka mjaftuar kushezinjve të Milanit për të rikthyer tek fitoria në kampionatin italian. Në San Siro kundër Lazio së Loricanës, djalli ka marrë vetëm një barazim 1-1, që shërben shumë pak për klasifikimin dhe objektivat real të këtij klubi. Milan kalon në avantazh vetëm 9 minuta pas rifillimit të lojës, pas një gjuajtje spektakolare të brazilianit Kaká, I cili gjen këndin e majtë të fortë së Lazios aty ku kryqëzohet shtylla me traversën, por Lazio barazon në minutën e 72 pas një goditje me kop nga Cani, I cili përfitoi nga asist I Kandrevas. Në fund një rast I mirë për të shënuar për Miroslav Klose, një moment I vështirë ky në shtëpinë e Milanit, teksa në fund të ndeshjes ka shpërthyer edhe irritimi I tifozëve. Ndërkohë në ndeshjet e tjera të luajtura, Napoli jep një provë maturiteti, duke ndëshkuar Fiorentinën në shtëpinë e kësaj të fundit, 2-1, aty ku Juventus pësoi një humbje të bujshme vetëm 2 javë më parë dhe vazhdoi ndjekjen e Romës duke ruajtur vendin e dytë në klasifikim. Ka fituar bindshëm edhe Juventusi, që I shënon një poker Katanias me autor Vidal, Pirlo, Tevez dhe Bonucci. Edhe Bardezin vazhdoi ndjekjen e Romës, teksa aktualisht gjenden në minus 2 pikë nga Kreu, por me një ndeshje më shumë të luajtur, nga 2 gola në secilën pjesë për Juventinët, ku vlen të theksohet ai Pirlo, si shënuar nga goditja e dënimit. Në ndeshjet e tjera, Cagliari Bologna 0-3, Genoa Parma 1-0, Livorno Torino 3-3, Sassuolo Udinese 1-2 dhe Verona Sampdoria 2-0.